Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Çduhet të bësh kur dëgjon gjelin apo gomarin natën të këndoj. Nga e buhur ere, Zoti qofti kënaqur prej ti, për cilët se profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë, kur të dëgjoni gjelin që këndon natën, kërkojni Allahut prej të mirave të ti dhe shpresoni prej ti, sepse ai ka parë engjëjt. E nëse dëgjoni pëllitjen e gomarit natën, kërkojni mbrojtje Allahut prej shejtanit, sepse ai ka parë shejtan. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.